Ku jam këtu me ikonen e bukurisë botërore, do të thonë kuptohet maskara e Titos, me Marilyn Monroe, që është aty mbrapa. Pikërisht për ty. Luizi çdo ditë dëshmon për kujdesin dhe dashurinë ndaj Kiarës, sidomos në këtë periudhë pritjeje të ëmbël. Komplimenti i tij për të në një video së fundmi do të donte të dëgjonte çdo vajzë. Teksa qëndroni ulur në tavolinë, pas ti vërej foto e bukuroshe ikonike Marilyn Monroe. Dhe Luizi thot, me ikonën e bukurisë botërore, Marilyn Monroe, pas karatito sigurisht. Këti postimi nuk i ka munguar edhe një bejtë nga komentuesit, tek sa shkruajnë. O Luizi, pas ke kenë, emrin tanë gjithkund gjenë, në qdo vend për të flitët, prezenca jot nuk i shqitët. Qdo gjaj e ti je plezet, e i tregon vendin e vetë, për ne kur mos ndrysho, se këshu dona mos haro. Na knaq me këngë me muzikë, se një ta rrim në të pritë, sa një jod në qetson, melodia në relakson. Kujtën se në ditët në vim, Luizi ka disa koncerte, nga Korça në Suedi për festën e gruas, dhe më pas në Londër në datën 9 mars.